Nën titullin Shëndetësia jonë si çdo e doja, mjeku i njohur Isuf Kalo ka sjellë përmes një libri Problemet dhe vizionin e tij për shëndetësinë shqiptare. Vetë mjeku Kalo tha se botimi i librit do të hedhë dritë mbi një fushë pak të njohur dhe të mbushur me mistere. Përmban jo aq ngjarje se sa koncepte, vizione, sugjerime, kritika, debate për shëndetësinë, por edhe për jetën, ekonominë, psikologjinë, etikën apo personazhe që pleksen pashmakërisht me të. Sistemi shëndetësor është disi misterios ose pak i njohur së brëndshmi, sepse tradicionalisht është mbajtur qëllimisht i mbyllur enigmatik si kristjell feudale pa transparencë për qytetarët. Prandaj shëndetësia jonë është ose glorifikuar ose e mallkuar me tepri dhe me subjektivitet. Më shumë si mjek dhe ish bashkëpunëtor, në promovimin e librit nuk mungoi as kandidati i djathtë për Bashkinë e Tiranës Halim Kosova, i cili vlersoi lart punën e profesor Kalos. Profesor Kalo është një nga kapacitetet shqiptare që në organizatën e botërore të shëndetësisë ka drejtu për Europën një sektor shumë të rëndësishëm, si që është cilësia mbi kujdesin shëndetësor. Jam ndër njerëzit e parë që i kam lexuar librat e tij dhe jo vetëm i kam lexuar, po paragrafe të caktuar dhe të shumë i kam aplikuar në jetën e përditshme në të mirë të pacientit. Në këtë eveniment ishte i pranishëm edhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Lu, por gjithashtu nuk mungonin edhe personalitetet të botës akademike dhe asaj politike.